Atmosfera në skuadër është shumë e mirë, duke e ditur që kreu i tabeles është 3 pikë larkënesh, po punim çdo ditë që të dielën të arrijmë fituar dhe t'i afrohemi kreut. Mendon që barazimi i fundit ka ndalur hapin e skuadrës apo thjesht ekipi pas aty dy fitoreve me Robotnichkin dhe Skopjen ndeshën me Pandevin e shef si mundësi për të rikthyer në rrugën e fitores? Edhe unë mendoj ashtu, ndoshta është ndalur pak hapi i ekipës, por me fitoren e akademisë së Pandevit mendoj që do vazhdojmë serinë e fitore. Duket skuadra e gatshme për të performuar në nivelin e duhur që do të sjellë 3 pikët kundër Akademia Pandevit? Mendoj se po, pas barazimit kundër Sileksit, duke punuar maksimalisht gjatë gjithë javës, mendoj se jemi të gatshëm që të gjithë hapim maksimumin ti 3 pikët të ndalen të tof. Do kontribuoj dashi me gol? Shpresoj.